Duke ditur qikë më shumë, gjyqtarja që është i esë Berishës, është e njëta gjyqtarja që ka dhe qëshin e Salianit, që qëhet Elona Toro, në gjukat në apelit Tiran. Zonja Elona Toro, e cilja ka kaluar vetingun, të shkallës par, po është... Gjyqtarja Bales, an... po më thua. Po. Ok, po, perfekt, po. e kuptoj. Dhe nuk është rasësi, mendoj Kjo gjyqtare, e cilja tani pritet të kaloj në KPA, sepse është ankimuar komisioneri në lidhje me vendimin që ka marrë vetingu, nuk ka dalë ashtë e pastër dhe ashtë e kulluar sa pritej, dhe komisioneri ka bërë pretendimet e ti, si shpesh herë ka ndodhur, për këtë gjyshtare, dhe unë di nga avokatët tjerë, duke qënë që jam dhe asaj fushi, që zonja Elona Toro, shumë gjyqe po i procedon, gjyqe të par, të parëndësishme për opinionin publik, i kërështot ja. dy gjyqe, dhe jo, dhe Salianjën, dhe këtë po e zvarit në kohë. Dhe nuk do që nga eksperienca dhe nga uh, si funksionon uh, gjyqësori që është gjithë kohës me vesh dhe me sy nga politika, që zënja e lona të rota, që jush blokuar situata dhe s'ka ku të lëviz, duhet pati dhe ta marrë në jetim që është jenë e legitimitetit të partiz demokratike se e kujtë është, uh, vendimin e famshën të zhukrit, ta rikëthej për jetim në shkallë të parë nuk do e prek me dorë, nuk do të marrë vendim, sepse ajo tani është në syrin e ciklonit që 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 është në këpëa, është në, është në, është në, në, në utkryq karjera e saj e, si gjyqtare, asaj do i lever disë të arikë thej për rihetim në shkallë të parë, duke i dhënë... Përdor të shtyrit, po thua. Do përdor të shtyrit, i këto i përdor tani, po tani që Alibea ja oqit dhe Alibin, që unë po e shtyrit, po, dhe të lutë e merë një vendim për këtë gjithë, ajo do kërkojt a qëri prapë në shkallë të parë.